Njeriu po pa ujë e pa bukë. Pse po na shan, s'po bëjmë ndonjë gjë. Me këta të komentuesët hajmi në çik ne, po me këta legjinat sa hajmi, pa këta komentuesët vajlesht një blok e hajt shëndemi. Po këta, Ikset, shiva, rob, i bie thyre klevista, shiva familjen pjeta, nxorra gjyshën e varrit, shiva, rob. Po gënjeri njerëz. Er tre çuna goca. Po klevista, nxorra gjyshën e varrit, shiva, rob, në pjeta, kapa gjyshën prej floksh, ta hapa arkivolin, ti shiva motrën ta përplasa. Seriozisht, po na fret Greca, do me u fut apo? Atë s'futem me unë, ma leon po ai vlla doli tallça me gjyshen time të vdekur 2 orë pasi iku o vlla. Futem me atë unë. E lam një muhabetin, ti punë tate, unë punë time, prap nuk i rri goja rahat, ja goja mut prap. Do të shi rob të klevis. Lere, do mos e përmend. Vetëm shiko fokus zote ka ajo Do të të mos bëhesh prap, se ndihesh sikur ti ke një pjesë e jetës. Do të shi rob mbi dhe klevis, do të shi familje gojë. Vetveten tënde, vëlla. Do të shi rob në gojë klevis, do ta shkul gjysën e varrit, do të shi rob. Kush është djali i mirë, me atë e shkoj. Po do të shi rob të re, i mirë i keq do të shi motrën. Do të hap arkivolin, do të shi rob, do të hap arkivolin e pjell motrën, do përplas gjysën mas murit, do të shi motrën. Do t'i shkatroj kockat o rob shir. Si ndole të mshamër pjell motre pa të bësi gjë ta qifsha familjen pjell. Ti i qifsha rob. Do të vjedh eshtrat e gjyshës or pjell motre, do të qi familjen o varikarist. Or motre qir, do të qi. Kush shan, robt ku t'i ketë. Oh, robt ku t'i ketë. Atyre që na shajnë. Oh, robt ku t'i ketë atyre që na shajnë. Që na kanë inat kot pa lidhje. Oh, kot Ata që pa na kanë bërë keq. Oh, ato që na kanë bërë keq. Dje çuni po nga Korça që kam dëgjuar duke sharë. Tëra çunat që kam njoh nga Korça, nuk Po është rob qir, o Gucci, është pjell motre, është motre qir. Ditën e parë qyra, vëlla më dol nxorr na vetja vlla edhe Po vlla, po vlla. Jo edhe të madhe. Oh, thank you. Unë jam çuni i vojtur këtu. Je çun pjell motre, je çun rob qim. Dalin në njëri përpara, I can crush it. I crush them so hard they don't. Shi si bën se kur di anglisht, o ta qifsha Miguelin mungoj or pjell motre. Or rob qir. When I was 14 years old, I beat someone with Shi. with something. Ja, futi kurv tjetër. Hello. Hi. Hi, Hi. hi, Alright. hello. Hi, Alright. hi, hello. You have sound like so Hi, how are you? I am fine. Hello. Hi. Hi. My friends just gone through losing a family member. I'm just Oh, I'm so sorry. Oh, I'm so sorry. Hello. I'm so sorry. Hi. Hi. I'm so... It was my grandmother. Oh, my grandmother. Oh, my grandmother dead. Pjell This motrës. is the life. Oh, life. We need to accept this. We need to accept it. Ikër, pjell motrën na Korça ti qifsha, rob dika anglishti. O motrë qir, na Korça. Ikse qiva rob të rë, pjell motre. Pse është as kjo që Do të shi rob mbi, do të hap varrin e gjyshës, do ta vjedh na varri or pjell motrën. Do ta marr ta varros lushnjë or rob qir. Qifsha motrën pjell. Pjell rob që kishe dal aty me video. Kur më nxorre videon mu të e modifiku kot se kur më kanë rraf mu, më nxorre videon time këtu mrapa ti. Ha mo grece, të pas ka rrafur mo grece. Po mo klevis, më ka rraf pjelli i gjërop tuj. Më rrafën të varrimi gjyshës tate. O ta qifsha motrën pjell, o rob qim çunjo. Hi. Hi, hello, how are you? Where are you from? Hello, where are you from? Y këta qifsha motrën pyre çuni pi kurvës qifsha rob. Hi. Hello, how are you? Hi. Qa hati mër qifsha motrën pjell. O fisnik, po janë rob qima mër fisnik, qa me bë mër burr, se më qanë kari. Po na më vinë mu gjithë mër ja shkërdhefsha. Hi, hello. Hi, hello. How are you? Where are you from? My grandmother death. This is life. Hi. E këmër pjell motre na Korsha, dike anglishtit qifsha familjen pjell. Na ke mësu anglishti mër qifsha rob të rob qim. O pjell motre, ke ngju Big Mafia në ti e rëpqim. Ik se ta qiva Miguelin, ta bëra Miguelin, pjell ropsh, pjell motre. Hi, hello, how are you? Edhe na kosh ati rëpqirë dhe anglisht, ik mër pjell motre, ik se të qiva familjen pjell. Ti, hi, hello, this my grandmother, death, this is life, but no, okay, we go, e ka pjell ropsh ta qifsha familjen pjell rëpqirë. Dike anglishti pjell madre, pas ka ardhë anglishti ankorsh. O ta qifsha familjen pjell, o ti qifsha rop ngoj. Pas ka ardhë anglishti ankorsh, e pas ke mësu ti, hi, hello, how are you? My grandfather, death, I'm sad now. Y, ko o ropqirë. Do të qi Miguelin, do ta bëj Miguelin pjell ropsh. Përshëndetje kari thot ky. Përshëndetje të hyfsha mu në pjell, me që që e kam karë, të hyfsha mu në pjell të robëve. Fantazma, respekte bro. A marove së shari, mër. Hi. Hajt, bëft mirë. Hello, how are you? Hi, My how are my you? grandmother, my grandmother death. Now I'm sad. How, hello. E kë pjell, matre ke mësu anglisht i qifsha Miguelin mbyll varikarist. Hello. Hi. Pse ma fut atë kebën çfarë, më ta qifsha racën e kebës. Po mos u shaj, mër, mos u shani një një tjetër. S'di çka keni, nuk e dishe që nuk flisi me kebë. Po mirë. Tash i ti vet me ta bëj pyetje kur e fut kebën live, a nuk ke merak? Jo, kebe jam mos, s'më shon. A nuk e ke merak ajo them? Po qa me pas merak? Po e ke pas i rri kur futet live, si kruhet çuna që ka zgjebe. Kryeshe si pjellë, rash. Omreza. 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 A e ke pas si kruhet si pjellë motre? S'jam problemet mia. Pa është zje baruk me do na fusësh infeksionin live. A e lave telefonin para se me hy live. Të ta laj mrapa nëse i bi kështu o krejt, po vaj, ka Po si mrapa, a ke hy live me të rëpqiri? A ke hy live me të rëpqiri? La telefonin, hajde futu live. Po kruhet se është me zjebe mor burrina i muj pa lana e gjë rikshën. Mjaft më fole për tjetër, më mjaft. O mreza. mjaft, Ka argument për veten. O mreza. Ha gret. Ha, vjerë pjellë ropsh, të qifsha rop, ty Miguelit, të visit. E, mjaft qave, gjitha i qënë aty. Mjaft qave. Që qa shëm, pse ngjyllosesh kështu? Kari pjellë, ti e kurvë për vete, thu për ato. Zemra ime se unë kurv nuk jam, kurv mund t'jesh ti që po si kurv, a kuptoj. Beto që si e kurvë, thuj pasha Allah. Pasha veten time, unë kurv nuk jam, o zemra. Unë nuk jam kurv, mund t'jem më burr se ty, po. Mirë, dal ta shoh karin. A don me shku me tablet që shta ka qenë? Mirë, a do të bëj pyetje të ut për kokë familjes më përgjigj me vërtet. A ke frikë karin? Ja, se kam frikë kari, po kur kari. Se ke frikë hiç hiç? E, që ai që më ka frikë mu. E kam jetu fol me Rikën. Po ty ta qimsha racën e kebës. Tashi, a do me bënë ai loj me dënim? Ja. Qa thot ky? E ka gracik. Ku do vesh? Qa të rejt bëj muhabet e koti me tyre? Qa do? Do me loz, hajde lozin vari karin. Ha, s'lazët, që pa dënime. Okej. E marri që këtë grecën rëp. Hajt shpejt. Po, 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 do rraf në shigretën. Jo, ju jeni Dhe mos shumë me rrafë. traf, mërë, qa ki, qa ki mos me traf. Apo ki, ki pesha të rana që ngifter, harrova. E di veti ç'a të bëjnë këto gifterat e mi, ta presin fytin. Ah, Ta presin fytin gifterët e mi, o Ezi. Për loj parë. Të ekzekutojnë. Sfax. O çuna, bëni pak like edhe share, bëni pak like. Bëni pak like edhe share, bëni pak like. E din, kam e ua marrë famën rë, të kështu për loja. Ti? Po. Pse? Për hobi. Po si do marrësh, ç'a do bësh? Do mësojmë të bëj si ju. Like edhe share, like edhe... Mi këse më merret goja, rë, të janë fjalë që përdor. Po ju e gocat e keni mirë, ju i rrini rahat aty, çoni foto pjellin edhe. A, ba, ba, sa vjeç je, o Gret? 22. Vërtet? Po. Pse? Je vogël. Pse sa më dijeti më? Pse di? 30 është. Po 22 i shkojnë, rë, i shkojnë më shumë. Ti ishe 22 të kisha bë halal, e kupton? Qa? Që je kështu. O çuna mi gjuni edhe dy lule, edhe dy lule, edhe dy lule, edhe dy lule. A jemi tre lule, rë. Ragata gata. Ama, me qa merresh, rë? Bravo, edhe një, edhe një. Edhe një se u mush. Me qa me u marrë më ti te uta, me qa me u marrë? Që dia punon, thank you, thank you. Për zotin, Tani gjuni, lala. Myteni. O webcam, gjë që kontra Grecës, rë. O, po, po, do gjujnë. Kush gjun kundra meje, më? Thank you, Tiziano. Kush dëj? Jena popull liberal, demokrat. O Grec, thot njëri, kush është Fatbardha? Shajeni me rob, me fis, kush është Fatbardha? Shajeni me fis, me rob. Me qa të ketë? You welcome. Që nuk punon, na? A pse më ti i shifshara për punë, dukem unë, a dukem shumë punë, ose i shive motrë. Se më qa jeti, e mos jena i principes më të majtë në Ke shi rob mër burr, po jo, se është gjynafe për gjithë ky çun me punu atje, si, e me si shi motrën, se janë shumë punë. Pse qa bën ti, a punon? Pra na jesh në shë, Grec. Po, a punon ti? Normal se punoj, nga mëngjesi deri në darkë. Qa punë e bën? Punoj në restorant. Qa punë? Menaxhoj, po i marr order, kështu gjënash. A, menaxhon dhe merr porosi. Po. Fikse thot, kës punon Klevisi, do punoj Greza. Po, ro, po. Aq fikse ke thënë? E ha. E, po që më Po Elio, ë? S'ti qa me të pyet, pse nuk punon? Po si ke me shku përpara?